Rreth 7 muaj pas vdekjes së një 60 vjeçare në qytetin e Peshkopis, policia ka arrestuar dhe 3 persona të tjerë. Operacioni koduar Tipën përfundoi me arrestimin e shtetasve Duarte dhe Ahmet Torba, si dhe Lavdrim Koleci, të cilët akuzohen për moskallëzim krimi. Nga hetimet e thelluara ka rezultuar se më 26 qershor të vitit të shkuar në lagjën Kamet të Peshkopis, pas një konflikti për motive të dobta pra një lokali të arrestuarit plagosën rënë 60 vjeçari në Rybasha. Ai u transportua me urgjent në spitalin e qytetit dhe dy ditë më vonë ndroi jetë si pasojë dëmtimeve të marra. Ngjarja u raportua fillimisht si aksident ku të dyshuarit i deklaruan policisë se 60 vjeçari ishte rrotzuar dhe ishte përplasur me një gur pasi zbriti nga një automjet ku ishte si pasagjer. Por pas hetimeve të mëteshme u zbardhë vërteta. Më një korrik policia arrestoi si autor të dyshuar të krimit 53 vjeçarin Osman Torba. Gjykata e shkallës së parë Dibër ka caktuar për secilin prej tyre masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale vrasje me dashje kryer në bashkëpunim dhe moskallëzim krimi.